Videoja që shihni tregon një pajisje e cila parashihet të përdoret për të shpëtuar pasagjerët e aeroplanëve në raste emergjente. Në video shfaqet një aeroplan i cili pas ngritjes kaplohet nga një zjarr, ku si pasojë aeroplani fillon rënjen e lirë, e cila në shumicën, për të mos thënë të gjitha rastet, është vdekje prurëse. Dhe për të ndihmuar në zvoglimin e pasojave, inxhinieri ukrainas i aeronautikës Vladimir Tatarenko ka hedhur idenë e krijimit të pajisjes e cila me anë të shtypjes së një butoni do të ishte e mjaftueshme për të shpëtuar gjithë pasagjerët në aeroplan. Inxhinieri i cili madje që ka marr pjesë edhe në krijimin e avionit gigant të ngarkesave AN-225 MRIA, propozon krijimin e një kapsule të madhe e cila do të dilte nga aeroplani nga pjesa e prapme e avionit në raste emergjente, siç mund ta shikoni në video. Pjesa e brendshme e aeroplanit do të ishte si një kapsul. Pas daljes nga aeroplani, parashutat do të hapeshin për të ngadalësuar rënjën e kapsulës. Senzorët e vendosur në të do ndihmonin që ajo të ketë një rënje më të ngadalshme, qoftë në tokë ose në ujë, ku do të aktivizoheshin edhe pajisjet lundruese. Sipas përshkrimit, kapsula mund të dalë nga aeroplani në më pak se 3 sekonda. Megjithatë, zbatimi i konceptit kërkon që aeroplani të ketë një të bisht, gjë e cila tashmë nuk është e praktikuar tek aeroplanet komercial as nga Airbus e as nga Boeing. Shpiksi pretendon se do të jetë jashtëzakonisht e vështirë që të përshtatet ideja e tij për tashmë aeroplanet ekzistues, për faktin se ideja e tij do të kishte nevojë për të krijuar edhe një model të ri të aeroplanëve.